Ka mos u shqetësoni, mund të flisni sa doni. Folim mirë për gjë juridike, okay, si mi as ti as prokuror, sa të mendonim. Tani kalojmë se ti je për mendim tik do të pyetësh, ti sot je pas ka një foto të tretë, je politikan, po ashtu të gjikoj pak çfarë po thonë në politik për të ndërtuar, se dhe e mora vesh këtë kohë të ndërtosh, të shkatrosh, shumë bukur, të shkatrosh kriminalet, jemi dakord. Tani si do ndërtosh ti? Kjo është pak ashtu pikë ti. Me këta komentoj mbrapa do. Atëherë, unë dua tani diçka nga ai standardi që të thash, Kent. Që Lulzim Basha për mendimin tim duhet të shkojë në prokurori një orë më parë, duhet të jetë i thirrur. Po më thënë një anë. Për lobimin rus, për rrugën e kombit, për çdo akuzë publike që ti aty është bërë. Unë dua një parti demokratike që kur të jetë në qeverisje, mos të lejojë 28.000 dosje të pronarëve të mëdhenj që janë në shpirtin e Partisë Demokratike, të paprekura, jo më të patrajtuara, jo më të pakthyer. Po ashtu kanë marrë mundimin, se të kanë pasur mundimin e kësaj. Sot je antar i PD-s, një mirë nga ana e militantëve, je sot antar i PD-s, një grupi i demokratëve euroatlantik. E po nuk e njohim, respektoni njerëz, sepse njerëz nuk dinë se debati është celebritet, është star në Shqipëri, po mendoni pa të që nuk e njohin stilin. Okej, okej. Atëherë, ne unë, dhe në momentin që gjykata e lartë do flasin në mënyrë shteruse, janë pjesë e Partisë Demokratike, grupimi euroatlantik. Në momentin që gjykata e lartë në mënyrë shteruse thot, opcioni A, vula e Partisë Demokratike është vula e Sali Berishës, unë nuk kam më punë në Partisë Demokratike. Në momentin që gjykata e lartë e këte në apel, unë vazhdoj betejën brenda Partisë Demokratike për të marrë identitetin e partisë të parë të djathtë. Jo, është ndrimi, besoj se jam shtetëruar. Duke se këtë lart ku jini, duke dhënë një përgjigje që nuk jo, janë dy rekurse, Gence, para ishte për pezullim vendimi. Okej, dakor. Mund të shpjegoj? Po, po. Vazhdoni, shpjegojeni. Jo, janë dy rekurse, Gence, para ishte për pezullimin e vendimit të gjykatës apelit e dyta është për kthimin e çështjes në themel. Është dhënë përgjigje vetëm të parës, do të pritet edhe e dyta. Apo jo, Sid, nëse janë korrekt. Në të rrasë, juve do të mbashkëtes një siti, juve, se juve në shumës, edhe ta që jene bashkë me juve, këj pol, e rëtë do mbashkëtes një pëdën në zgjedjet e 2025-ës, nëse ende s'ka ardhur përgjigje nga gjykata? Jo, do të dalim me një koalicion të gjërë, me një listë, si do një zoti Berisha, me bashkë pitojnë, në diçka të gjashme, do bëjmë vendim me një pol të tretë. Atëre, si një mënë për të atëre, kjo si kështë në përëndim. Në përëndim, poli është bërë një partije, edhe kërë vinë zgjedhje, poli dhe votën e partin. Nëse poli hynë në zgjedhje, jashtë partije, nuk është më i partisë. Do të zgjedhje. Në misha të përshë. Atëre, të temë diqka, të më përbëm një analogi. Në qëfë se ne kemi një do dy, kemi një konflikt... Jo, në analogi, e po, jepi shumë ke Italia, këtë duhet të sfidoj, kjo që thua ti nuk ekziston. Nëse je përna partitë të jote fraksion, për në zhjetë shumë një bashkë. Jemi në një konflikt, Lulzim Basha dhe Demokratë Euroatlantik janë në një konflikt pronësie legitimiteti për vullën. Në që fëse kjo konflikt, kërkon që në zhjetë 2025 të dojmë bashkë, ne do eshim dorë në Afrikë. Dhe nuk do jemi në zhjetë 2025 të bashkë. Kjo është përgjigja ime, nuk kam çfarë të them tjetër. Oke, Gens, ti mendonë se është e parë syshme kjo pritje nga Basha dhe grupimi ti? Ju mund të presi, për pytje ime është pytje shumë kurs. Ta mund të presin pëse jo, është e drejta tyre, është kësë bërisha pritje, është normal e fare. Për pytje ime të një është, në 2025, me këtë dhe shkojnë ta, si dhe shkojnë ta në zjetë, dhe shkojnë punta për tësë? Po, po, po. Ashtu si që vajti Berisha kundër përës. Ashtu si që Berisha në 12 maj... Berisha s'kishe parti. E, nuk që njësoj. Berisha nuk hëjë në 12 maj... Berisha nuk kërëjë e portë të tretë. Apo jo? Jo, më falë, në 12 maj... Jo, për gjeti formën e kandidimit me koalicion. Në 12 maj... Shru për thonë dhe këta, përëndoj. Jo, së të hynë në portë, të hynë me emërë... Për shtyre një vullën e Partisë Demokratike, për shtyre një vullën e Partisë Demokratike, mos votoni kandidatë Ali Bashës, po votoni kandidatë Ilir Metës. Po shumë, kjo është, vulla e dreni, bloku i liris, edhe pasurija e dhe stani. Kjo është, rekonësi. Berisha diri funcionare, besoj, që atë partë të të arri merte, pra ndaj nuk krijoj partijë, unë kap që një pari, e parë, kap që në që ku përnë në grata,
Berisha, ka qenë pak sugjeruar Berishës në shumë antena, që ai të krijonte një parti satelite këtë që bën një sot. Dhe se kuptoja, ishte vetë vrasës nga ana Berishës që krijonte parti. Dhe nuk të pranua kjo, dhe në fund, ai nuk krijoi parti. Kaq i bindur, ishte kaq i marr ishte në atë bindjen e tij, që pravë që ofti eci. Se juve sot, në vështirësi më të parë, vendosë krijoni një parti. Dhe kjo, të skandalogji, apo e pranohet. Ja të gjatë ndryshme, ju krijuat parti. Pra krye parti nuk keni më lidhje me PD-n. Ke krye parti, si mund të ishte pa prapa. Po ne de facto jemi parti. De facto. Si? Të formalizuar jo. Po s'ka të thash në jurë, në jurë. Ju keni çuar apo jo? Në jurë jo, nuk jam sepse kemi një pretendim për pronësin. Jo, jo, është grupi Ali Bejaj, Genc, ka një dallim. Përpjekjen për parti është grupi Ali Bejaj. Po si aq më shumë, por ka shumë grupe, prandaj na thoni pak. Mos pra dhe shumë, imagjinoni që është ndihur aty është në kolonjë, i merr vesh. Shpjegoni, se s'po marrin vesh. Jo, jo, mendoja se e kishe isha abdituar në këtë sens, ka qenë zoti Ali Bejaj me disa deputet të tjerë që po përpiqen mbledhin firmat ose i kanë mbledhur për të krijuar një parti. Nga ana tjetër, Basha nuk është pro ide së krijimit të partisë, thotë të zaurojmë betejën. Ali Bejaj nga ana tjetër e sheh si, po themi, të panevojshme dhe të palogjikshme, të pritjen për një... Edhe si tim të rast, kush është në anën Ali Bejaj apo në anën e Bashës? Anën e Bashës. Unë kam bërë një dekadë publike. Unë kam bërë një dekadë publike. Unë kam bërë një dekadë publike që dikur, kur ishte vula në favorin ton, pra në gjykatë regjistrohej në Lulzim Bash, shumë njerëz e morën për deklaratë servilizmi. Tash që unë angazhimin politik e kam lidhur fjalë me Lulzim Bash. Sot që Lulzim Bash ka asnjë gjë, ka çetat e kashtës, edhe tani që Berisha për është momenti për ta goditur, Lul Basha nuk e di ku është, pse filmoi unë Lul Basha më shumë se ti live tani. Sot unë bëjtëm prapa të deklaratë, që unë kërë e jap fjallën, nuk e kërë fjallën mbrapë, që ja kam dhëmë fjallën një personi dhe duhet ja mbaj fjallën një personi, nuk kam që a bëjtë. Por, në anë atjeder, unë gjykoj që a ishë një drejtën e ti, pëse? Sepse mendoj që Partia Demokratike, sot më shumë se kur ma di. Në mendoj, ku shikoj kontrastin e idealeve që u kryua Partia Demokratike, që ti duhet a di shumë më mirë se mua, se ti e se me lusi Partia Demokratike, unë kam qëmë fëmi, dhe shof funksionin tani, se qa funksioni ka pasur Partia Demokratike, unë mendoj që betejën e du të apim për në fund, që këtë partit t'i qëndroj idealër, që avim demokratëve, dhe të ikim pasaj në shpi Lul Basha, po të pak në ta mari atë vull, edhe të tot ja orë kja vullën ati që paguan miliarda lekt, edhe a e vullën demokratëve. Unë bazët nuk fitoj do të, po vullëm në pak në kanë demokratë, se me më kura i. Kështë shërbime ka dhe tyrë të apim demokratëve. Unë nuk është se kam ambicje të jashtë zakonshme me politikën të lidhura, o politiko, o bikja, nuk ka problem. Për mua është më shumë mision, është më shumë kauz morale, aktivizim, për t'i dhëmë këti vëndi që ke oksigen. Ai sa më mendoj unë se mund t'i jashtë, në që se dështojmë, nuk ka problem. Po nuk t'i kim parti tjetër, do me thënë, Lëvizje, ala Gazbardi, ala Kuti Gjunë, tu sot në Lulbashën, nesër me Enkelerin, pas nesër s'ka gjë se u arruan se që ka politika shqiptare, bashkoj me Berishën, jo, ashtu jo. Nuk e kam si opcion.